filloi pastaj të ndimoj familjen në muajt e verës, ndimon të familjen, shkonte, ndimon të familjen për të prerë dru në kooperativat që ekzistonin atë kohë, edhe për të tjera gjëra. Më shumë shkonte edhe për të kullotur baktin. Aty, ajo një djalë, që dhe ai kulloste baktit. Edhe kështu u njohon, kaluan muaj, kaluan vite, edhe ata njoja e tyre u bë më e thellë, sa kaloi në ndjenjë. Ai ja çfaqi ndjenjën, edhe kështu që folën familjet dhe ato u fejuan. Mirë po, personi tjetër që kishte marrë fjalën nga jati i vajzës, kur vajza kishte lindur. Po, u trondit, sepse nuk i erdhi mirë që vajza që ka fejuar me një tjetër kurse mua ma kanë dhënë që atëre fjalën, bëri sherr në familje, ky sherri hyri midis tre familjeve, familjes së vajzës dhe të fejuarit dhe të djalit tjetër, por çudia më e madhe ishte se ato kishin qenë djem xhaxhallarësh. Dhe nuk e dinin, as ky nuk e dinte historinë që kjo ishte fejuar që ndjep, as ata nuk e dinin historinë që kjo donte një djalë dhe që ishte kushëriri i djalit. Që ishin kushëri. Kështu që ky djali, tashti, që e psoi zhgënjimin, në fakt kishte qenë dhe i smur. Kur kishte qenë i vogël, kishte qenë i smur, ka kaluar një sëmundje të rëndë dhe i la pasoja në sistemin mendor. Dhe duke marrë vesh që u bë kjo fejes, i hyri një xhelozi e frikshme. Kjo xhelozi çoi në bërjen e këtij akti të dhunshëm.